Kryeministri Edi Rama për disa muaj më radh mburri se reforma në drejtësi dhe SPAK i krijoi PS-ja, thjell pas masës ndaj Berishës, isi të propagandoi se e patë nuk do kishte reform duke hedhur poshtë punën e ndërkombëtarve, por sot kryeministri ka marrë një mesazh të fortë se në fakt ata që kujdesen për SPAK janë partnerët. Altin Dumani ka pasur një takim me ambasadorët e vendeve të BE-s, u ka bërë një raportim të punës së prokurorisë. Njoftimi u dha nga ambasada gjermane, e cila kërkon luftash për ndaj të korruptuarve, pra SPAK është nën patronazhin e partnerve. Ditën e sotme Altin Dumani, kreu i prokurorisë së posaçme SPAK, prezantoi punën e tij para ambasadorëve të vendeve anëtare të BE-s në Europe House. SPAK është pjesë e pazëvendësueshme e reformave në drejtësi, e tashmë ka treguar sukses të madh në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ne e përgëzojmë Altin Dumanin dhe ekipin e tij për këtë arritje dhe do të vazhdojmë ta mbështesim më tej punën e tij, njofton ambasada. Por reagimi i saj duket se është mesazh edhe për Berishën. Ky fundit sulmon e anatemon SPAK, por ata i kanë dhënë mbështetje. Ndërkombëtarët po e bëjnë të qartë se kjo strukturë është e tyre dhe askush nuk shpëton dot. Berisha dhe ata që i shkojnë pas prej 2 muajsh nuk kanë lënë gjë pa thënë për SPAK. Ata pretendojnë se struktura është kapur nga qeveria, por në fakt, faktet flasin ndryshe. Raportimi i Dumanit sot tek ambasadorët tregon se në fakt janë ata që i orientojnë punën. Rama nuk ka më forcë të ndërhyjë dhe kjo do të thotë se dhe ai nesër mund të jetë i rrezikuar. Nga ana tjetër, amerikanët e kanë dëshmuar se kanë rol thelbësor në SPAK. Pamfleti shkroi po sot se si po modernizohet SPAK nga Washingtoni me qëllim që të gjithë të korruptuarit të japin llogari.